الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فلم دريم أذن أفضلت إتاكوين فتب الله جل في علاه إتنا بغتوين بغتيت الشمطة Salatat, salamat, qofshin bi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij, shokët e tij, dhe gjithë muslimanët që pasojnë në zymën e tyre deri në ditën e gjykimit, Allahumma amin. Do të cekë një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vetëm këtë hadith si bazament të kësaj hutbe apo të këtij digjerimi, me shpresë që pyetja në fund të këtij hadithit në troket kokën tonë për të çmërim tonë dhe të shofim vetën tonë ku kemi arrit gradat e Allahu subhanahu wa ta'ala. Transmeton pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ngjarje që ka ndodhur tek popujt më herët, pra ka ndodhur para sahabëve, para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kësi ngjarje tregon shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një prej këtyre ngjarjeve që e tregon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është edhe ndodhia e atyre tre burrave të cilët ishin mbyllë me një shpellë. Kishin qenë tre veta duke ecë dhe kishin kapur një shi shumë i madh. Dhe ishin futur me një shpellë derisa të ndalet shiu. Pas disa çasteve duke qëndru në shpër, një gur i madh rëtullohet dhe e mbyll derën e shpërës. E mbyll derën e shpërës dhe ta tre veta nuk kanë mundësi të ashtë me dalë për shpërës. Dhe fillojnë me kërku rrugdalje. Fillojnë me bo hesab qysh me largu këtë gur të madh prej derës që me shpëtuar. Dhe erdhën konkludim, erdhën me një përfundim, që se cili prej tyre, ta lutë Allahun me ndonjë vej për të mirë që e ka bërë për Allahun, me shprejës që Allahun të liron këtë derë. Pra, me bo të vesullë, dërmjëtësim të Allahun me vej për të mirë. Dhe kjo është basuneti për nga mbjeri sërë Allahun marim e sëllë, me bo në dërmjëtësim të vesullë të Allahu me veprat e mira, me bo të vesullë të Allahu me kërku prej Allahu në përmjet veprat e mira, në përmjet të uhidit, akides, e dhe cilësirit Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, kur ta lusim Allahu, me lutë Allahu, o Zot, ti e që ki emra të bukur, cilësit e larta, o Zot, dhe më thomë ja përmjet emra dhe cilësit Allahu subhanahu wa ta'ala, pas e kërkon prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Ose, ke bon të një vej për të mirë dhe lutë Allahum, o Allah, në qofë se këtë vej për e kam bo, për ty,
ma ban filan punë, lejo kjo vjen. Ta tre persona u mbyllën në shtëpi. Dhe fillon i pari me shfrytzue një vepër të mirë që e ka bërë për Allahu subhanahu wa taala, me lutë Allahu në këtë vepër që Allahu qaliron pak dera. Tha, Allahumma, o Zotërim, unë jam bari, qoban, gjdo dit prej traditës ti me ka qenë që të kthejmë në shtëpin mbrëmje dhe prej qumshi që kam ledh, prej dele dhe baktis që ka pas, me shku në shtëpin, me ushqy namën dhe babën që i kam pas pleq. E tradit ka qenë që gjdo herë kër shkojnë shtëpin, fillimisht me fillu me prindërit, me ju dhalë me pit prindërve, pastaj fëmijëve, edhe bashkëshortës dhe shumë rafë. Një ditë prej ditëve u vonova, se ka dalë me baktik lartë vendit dhe është vonu. U vonova e kur arrita në mbrëmje në shtëpi, prindërit i kishte zonë gjumin. Thotë, u afrova afër kokës së tyre, mirë po, nuk dëshiroja që t'i zhëjt prej gjumin. E të njëtën kohën nuk dëshiroja që t'i japë dikuj tjetër me pitë para prindrëve. Tha që ndrova kështu teni në mëngjes, kurse fëmijët rrëth këmbëve të mija kanë bëzhur, duke kërkur me pitë prej unit. Thot mi po, nuk dëshiroja me i dhonë me pitë dikuj para prindrëve të mi. Dhe kështu veprova teni në mëngjes. Teni si janë që baba dhe nana, ju ka dhonë me pi, pas e ka dhonë e familjarëve të tjetë. Po to, Zotë, në që se këtë vepër e kanë bo për hirë tani, në që se këtë vepër kanë bo sinqerisht për tyje, qëri një vrim prej kësoj dere të shofim qëri, edhe livrit guri. Livrit guri. Allahu këtë vepër e pas ka pranur. Vepër e sinqerë, për Allahu subhanahu wa ta'ala. E djetarë pojnë, dhe kjo pjesë arditit, ajo rëndësia shumë e madhe e kujdesit dhe i prindve. Na jemi të bindur se sikur kjo njëri t'i kishdhon me pi fëmijëve para prindrëve, prindrët e ti nuk ishin mu i dhnu, s'kishin me u i dhnu. Se ata i dojnë nipar dhe mbejtët më shumë se djemët edhe vajzët e po. Mirë po, dëshira e madhe që mos të ndjenë për para babës dhe nanës askan, e bani që Allah subhanu ta'ala me përmejnë hadith për njëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E tha Allah në Kur'an, وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْفْ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ ذُلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Tha Allah në surën Isra, mos u thuni atyre as uf. Në qofë se njani prej tyre, apo të dytë, e arim pleqërimi të këti, mos i thoni as uf. Sa e shpesht është kjo uf në gjuhër tona, në vepra tona, kërshi raportit tonë dhe prindrit tatë. Wa kull lehuma qawlan kerima, thuju atyre dyve vetëm fjallë të mira, të buta, vetëm fjallë të mira, edhe në qofë sa të janë mushrik, për deri se nuk të urdhrojmë mi bo shirkë Allahut, mi bo më katë Allahut, obligohen i respekt dhe tyre, obligohen i respekt dhe tyre, dhe tha Allah, wa kull rabbi rhamhuma kama rabbayani saghira, dhe thua, jo Allah më shiroj ata si ata më shiruar mua kër isha i vogël. Se cili prej neve sot të po kemi fmi, po kemi e vlatë, dhe për shofim më shirën tonë dhe i fmive tanë, se qysh po silej, kur po qajne, kur po bëjnë me gjurme, qysh silej në me tanë. Njët janë silej dhe prindrit tonë, bile, edhe matë më shirëshën, se lanë dhe i fmive tanë.
I tha këtë person, ndoa, o Allah, të se këtë vepër kam bërë si që reshë për ty, lërgoj e pargurin të shofin qia. Personi dytë, e bërë edhe i doa me vetë, e shfridzoj një vepër që kishë bërë për Allah. Një vepër që kishë bërë për Allah, të vepër që ka bërë për Allah janë vepra më speciale, vepra pak më të veçanta, vepra që nuk i dinë asë kështë për tyre. I dytë i tha, Allahumme, o Zotë im, unë e kam pas një vajzë të agjës. E kam dash me një dashuri më të madhe që ka mundësi me arrit burin dhe gruas, apo djalin dhe një vajzë. Kulminacionin dashurisë. Dëshiroja më afru, afërsaj, pa jo më refuzoj. Deri sa i në ngushtu puna asaj, dhe më kërkojnë ndim e i thash po t'i japë 1000 dinar vetëm e vetëm t'largosh pengesën me stejë dhe trupit ta po thalet dhe ka vepru thotë përderi sa ju ula mes dy kondët e saj më thah itë të killar këfri në Allah këfri në Allah mos e prish unazën pas me hakun e sot. Mos e shqyrëzot tash dopsin time me rukët vetë. Këtë frikë Allah. Thë dhu lagur. Thë të ozot që se këtë vetër e kam ba, sincerisht për tyje, livrit e për gurit dalim jash. Allahu e livrit i shkom që. Edhe pak. E bani këtë vetër, sincerisht për Allah, subhanu ta. Se ka ditë për këtë vejpër, asë kush, posë këti dhe asë e vajzës. Se ka bo këtë vejpër, respekt nga i agjës, frikë për i turpit, edhe nuk i ditë qka, në jo. E ka bo këtë vejpër, sincerisht me arritë kratësinë Allah, subhanu ta. Dhe Allahu e liroj, gurin edhe pak. Dhe i treti për banë duan e ti, tha Allahumme, o Zotim, një ditë për i ditë dhe i mërë disa punëtorë në shtëpinë time, punun, dhe njëri ma ljupi hakin, i adhash hakin nuk e mur, e refuzojt dhe shkoj. Thot qatë pasurit që u dash me dharaj, unë e shumova, dhe preja saj pasurit pas një periud dhe kohore të bana shumë pasurit, dele, lopet, mira dhe shumërat. Pas një periud dhe shumë të gjatë kohore, erdhë këj person dhe në tha, ma e qatë hakin te. Para sa kove që se ka marë. Tha i thash, shko këto lopë, këto bakti, këto të mija që ishe për para, meri krejt tua, thja. Tha, oro blandot, më zbanaj gare me më. Thash, nuk janë të bëhaj gare, po prej asaj pasuris të andë e ka marit këta, këtë janë tua. Tha, iman i mur të gjitha, nuk la asë gjatë. Tha, Allahumme me ozot i më, në qofë se këtë vepër, e kam bëhë sinqerisht për ty jepë. Lërgëje, dalin jafë, dhe u qëtë dhejë. Fëjtë se djetarë të muslimanë, si kur të kështë qenë ti i katërti, qëfar dojë kështë në qëmë? Si kur të kështë qenë unë, apo njëni prej juve, cilën dua kështë në mërë, që Allah u përfu të vishtë a qëtë dhejë. Me tre dhejta u qëtë dhejë, mirë po jo me aftushën, to ishim tre dhejta, me tre dua u qëtë dhejë. Si kur të ishim katër, dhe një prej këtyre katërve jetë ti, ose unë. A kemi ndoj një kësi dua, a kemi ndoj një kësi vejpër, me të cilën do të lutnim Allahu subhanu wa ta. Kemi kësi vejpër? Kemi kësi shantës? Kemi kësi gjokeni? Me i thonë Allahot këtë vejpër, veç për ty i arë për alemin, përgjigja është shumë e fështirë. Mirë për është e shumë e lejtë për shumë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për sahabët, tabiinët, tabiut, burrat e mëdhenj të umetit, shumë e lejtë është përgjigja. Shumë e lejtë është përgjigja. A ditë, kur vdiq, Ali bin Husein bin Ali, nipi Aliut, radiallahu anhu, djali Huseinit,
Zejnë Abidin, njohë si Zejnë Abidin, atë ditë që vdicë, ditën e partë të vdekjes të ti, 40 veta u ankun për ulësit. 40 veta u ankun se s'kishim në hangë edhe me pipi. Atë ditë që vdicë. Atë ditë, kur ishte fështirë jetë e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, atë ditë ishte Bubekri radiallahu anhu, me fjallët e ti, me trupin e ti, me pasurin e ti. Si kur tishte Bubekri i katër ti, kishtë në fanë Allah, ja Rab, unë jam njani për aty e dyve në shpejtë. Kishtë në ja Rab, unë jam e qërë në ketë pasurin pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, për fejnë Allah. Kishtë në ja Rab, unë e kam bërë këtë vepër dhe këtë vepër. Si kur tishtë Athmani radiallahu anhu, kishë me thonë, ja Rab, unë e bleta të bafësën që ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me lënë vakëf me gjanu gjami. Unë e bona këtë dhe, që se bona këtë dhe për ty që dhe shpërë. Kishë me thonë, ja Rab, unë e isha i cili e bleta që të bunarin e adash muslimon me Medina. Kishë me thonë, ja Rab, unë jam a i cili pregadita ushtrin e vështirësive. Kishin me pasë që me thonë. Në qofë se njëni për tyre kështë një katër ty. Mi për qofë se në njëni për neve është një katër ty. Po është Allahum, cilën doa kështë me. Me cilën vejpër, do të lutëmin Allahum subhanu wa ta'ala për hikë kësoj vejpër se ka më për ty. Vesh për ty, ja Rab. Në këtë zaman të fitneve, dhe të sprovave, dhe të problemeve të cilët në jetonë. Ku është bëhë trend, ku është bëhë trend, shfaqë që e punëve të mira. Trendin. Disa e të kuranore, ligjeratë e shkurt, një filan vepër, një filan punën, i dhash me hangë tina, i dhash me pia tina, kesh që ati vladit pak i dimova, kesh e bona këtë punë, krejto në emër të nëzitjes në punë të mira njëzve tjetë. Në qofë se kjo kishme qenë kështu, selefi, sahabë, tabi, do të nëshoni neve. Mirë pa ata për të nëzi, i kanë shef veprat e tyre. Qysh, i kanë shef veprat e tyre, qysh im shef njëni për neve, mëkatët e ti. Qysh im shef njëna gjunahët, e dirë, na e dirë që im shef njëna gjunahët, ato i kanë shef punët e mira. Ato i kanë shef punët e mira. Do të nëzgjash në shonë, dhe të mbaj mend këtë pytje, si kur në tishmi i katërti person këtë shpel, cilën dua do të bëni për Allah subhanu wa ta'ala. Cila është vepra shpëtimtare në këtë rast. E lusim Allah që Allah kanë të bëni ndënje për këtyre veprave speciale, që dhe të ndihmojnë natën e varën dhe një gjikimin. E lusim Allah që Allah dhe i farë më khatët tona. Subhanu wa ta'ala, Muhammadik, shumë në ilahe ilahe, astaghfiruka wa atubu ilayk.